Nikita Preka është vajza nga Lezha e cila është përzgjedhur që të përfaqësojë Shqipërinë në Miss World, në një nga garat më prestigjioze të bukurisë në botë. Ajo është klasifikuar ndër më të bukura të botës, ku do të bëhen bashkë me 8 dhjetor në Sanya të Kinës, aty ku do të mbahet edhe nata finale e konkursit të bukurisë ndërkombëtare, Miss World 2018. Në një interviste ekskluzive për Star Plus, Bukuroshja Lezhjane shprehet mjaft emocionuar për pjesëmarrjen e saj në këtë kompeticion të bukurisë në botë. Përshëndetje nga Kina. Un jam Nikita Preka, Miss World Albania 2018. Jam shumë e lumtur dhe krenare që përfaqësoj Shqipërinë te Miss Bota dhe po mundohem të përfaqësoj sa më denjësisht. Un me botën e modelingut nuk është se kam ndonjë lidhje të ngushtë, sepse punoj në një industri komplet tjetër, por mua më pëlqen e bukura, edhe vlerësoj të bukurën. Po ashtu, Miss Bota ka qenë gjithmonë një objektiv në listën time, edhe kam plotësuar dhe kjo më bën ndihem krenare. Për çmim, pretendoj, duhet të marr çmimin e parë, sepse Shqipëria meriton, edhe duhet të bëj Shqipërinë të lumtur, edhe Lezhjane të lumtur. Shumë faleminderit, ju përshëndes nga Kina. Nikita Preka ka mbaruar studimet universitare për financë në Angli, në Universitetin Sunderland University dhe studimet pas universitare në Universitetin Anglia Ruskin University. Në këtë konkurs bukurie do të marrin pjesë vajza nga gjithë bota, ndër të cilat do të jetë edhe një përfaqësuese bukurisë shqiptare, e përfaqësuar nga lezhjanja Nikita Preka. Nikita ka marrë pjesë në Miss International United Kingdom, ku ka fituar një nga çmimet kryesore dhe eventi është mbajtur në Londër.